Është mbajtur në Shkodër ceremonia e ngritjes simbolike të flamurit në ditën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, si sot 110 vite më parë. Kryebashkiaku Bars Pahia, deksa vuri theksin të kontributi i patriotëve dhe qëndresa e tyre për të patur një shtet të pambarur, thasë edhe sot, Shqipëria ka nevoj për më shumë se kur, për integritet dhe të ardhme. Në historinë e kombit ton, 28 nëndori, është festa që i bashkon shqiptarët kudo ku ata jetojnë. Kjo ditë duhet na shërbej si një moment reflektimi, falenderimi dhe mirë njohje për ata burra e gra që sakrifikuan atë shumë për të gëzuar këto ditë. Edhe sot, Shqipëria përballet me sfida të reja, ku ëndra për një përqen pjesë e bashkimit Europian mbetet ajo që na udhëheq çdo ditë, si qytetar, por edhe si vendimmarrës në jetën publike. Prefektja Majlinda Ngoni e quajti një ditë të shenjtë, e cila bën bashkë të gjithë politikën, pa dallime fetare, krahinore apo politike. Nëntori në kalendarin ton kombëtar të festave është muaj i shenjuar me të drejtë, sepse secili prej nesh 28 nëndor njihet krenar nga ky flamur, i cili është një rrëfimtar i historisë son, por rrëfimtar edhe i të ardhmes son. Është flamuri që na ban krenar të gjithë shqiptarëve kudo që jemi. Shpallja pavarësisë së Shqipërisë dhe ngritja flamurit në Vlorë janë akte të shenjta të historisë son për bashkët. Sot sfidat tona janë të ndryshme, por po aq të rëndësishme. Ne duhet të çojmë përpara ëndrrën e shqiptarëve të mëdhenj për një Shqipëri të lirë e të prosperuar. Shqipëria feston sot me krenari legjitime ditën më të rëndësishme të historisë së saj, shpalljen e pavarësisë 110 vite më parë. Sot është dita të vlerësojmë të gjithë patriotët, të gjithë ato që kontribuan për pavarësinë dhe për ecjen përpara, duke patur së pari në mendje ato që vunë në jetën në themelet e Shqipërisë. Gëzuar 28 nëntorin, ditën kombëtare të Shqipërisë, festën e 110 vjetorit të pavarësisë tonë të shtrejtë. Në ceremoninë e ngritjes së flamurit morën pjesë përfaqësues të së djathtës dhe të së majtës në Shkodër, si dhe përfaqësues të komuniteteve fetare.